Përshëndetje shok, unë jam Rama, sot do kënga me një challenge, sot jam me vlaun tem këtu. Përshëndetje. Si që e shini, unë kam këtu, do një ushqim qokolade që kena me bo një challenge, kush po mundet, me hunger ma i fundi, fiton. Letë vazhdojmë shok, shofim kush po fiton. Let's go! Hajde. Ja. Prët. Oh, shok. Një, dhe, tre. Jam po forsa. Ka më me një shok. Obe. Oh, got you go. Ma pije vë këto. Me duk. Wow. Që të të vlojnë jam? Shërni shok. Shërni, shërni veç di shka. Shërë vlojnë jam. Humbe. O, për shok. Vëlla se vlojnë. O, mra. O, rime, në shtove këtë challenge. Po në challenge që tjetër s'kemi mujtë. Shok. Në challenge që tjetër këna me mukon me pi ma shumë ti. Nuk mi ka duci. Shok, videon tjetër ka më konë me qesin e dhe cili fitan, kena me 5 euro. Oh yeah! E dhe kush fitan i marë 5 euro. Yeah, unë i marë ato para, e do të blej, qka fantastike. Ok, shok, për fërfëndoj videon këtu, shihemi në videon tjetër. Peace!